Këngën s'e kuptonin, por nën ritmin e saj kërcenin. I ftohti i madh që shkoi deri në minus 11 gradë Celsius, s'u ndikoi që festën ta ndalnin. Atë mundën me pije e vallëzim. Këta të huaj ishin në mesin e qindra të tjerëve, të cilët zgjodhën që Vitin e Ri ta prisnin në sheshin e Prishtinës. Urime Vit i Ri, inshallah ju plotësohen shqiptarëve krejt dëshirat e mundshme. Vitin e ri për krejt shqiptarët në botë, ju dua! Për shqiptarët po, por disa mysafirë që ishin për herë të parë në Kosovë, uruan gjithë botën. Po kalojmë shumë mirë, kishim dëshirë të madhe që Vitin e Ri ta presim në Kosovë. Urime! Kemi ardhur nga Turqia. Këtu më pëlqen shumë, sepse është hera ime e parë këtu. I uroj krejt botës të mirat, sa më shumë paqe për të gjithë. Një tjetër që e pati po ashtu sefte ndërrimin e moteve në kryeqytet, uroi më të mirat. Kam ardhur nga Gjermania. Nuk është hera e parë që vij në Kosovë, por hera e parë që e festoj këtu, me miqtë e mi. Kosovës i uroj të gjitha të mirat dhe njerëzve të saj që janë të mrekullueshëm, po ashtu. Urime Viti i Ri. Krejt në fund, kur festa mbaroi, mbetën veç këto kuti fishekzjarrësh që ndriçuan qiellin.